Mirë se takohemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës. Në këtë video do të sjell një material, një provë të fortë se përse nuk pranohen pellazgët në historinë e sotme dhe përse ilirët janë lënë pas gardhit. Dru, fjalë e gjuhës shqipe, e cila rezulton që është një fjalë shumë e vjetër. Me dru njeriu bëri veglat e para, me dru ndezi zjarin, me dru ndërtoi shtëpitë e para e kështu me radhë. Druri për ta ishte një gjë e shenjtë. Dryni, fjalë e gjuhës shqipe. Dryni mbyll derën. Pra, dry plus yn. Pra, hyn druri pas derës, e kur druri hyn pas derës, ajo u mbyll. Pra, dryni është brava e parë që njohin njerëzit. Dhe këtë e bëri druri, dru, ose dry, që yn. Në fjalorin e gjuhës shqipe, dry, ose dru, një njeri i mbyllur në vetvete, që i mban të fshehura mendimet e dëshirat, njeri që nuk nxjerr fjalë nga goja, është dru, është dry, u bë dru, u bë dry. Për lisin kemi akoma në përdorim shprehjen e shqipes se është dru i shenjtë, dru i diturisë, pra dru i ditë. Mbajmë shënim këtu që të mos harroni. 1. Njeri i mbyllur që nuk flet asnjë fjalë, u bë dru, ose u bë dry. 2. Druri i diturisë, dru i dit. Pra, fjala dry, dru, përdoret ende në gjuhën shqipe, dhe fjala dry, dru, do të na tregojë një histori të vërtet, të cilën e kam fshehur dhe e fshehin akoma dhe sot. E në këtë video do të vërtetojmë se kultura që ndikoi dhe transformoi gjithë Europën vjen nga pellazgët e ilirët. Dhe shqiptarët si pasardhësit e tyre e shpjegojnë bindshëm këtë fakt. Mos u tremni sepse nuk do të mbaj leksione akademikësh, të cilët flasin e shkruajnë tërë jetën e tyre e në fund nuk kanë kuptuar asgjë, sepse ato që thon dikush tjetër i ka shkruar dhe ja u jep t'i thon këta specialistat. Pellazgët, që të gjithë akademikët zyrtarë përfillin me pretekstin se nuk kanë ekzistuar dhe se janë mite, por kur vjen puna për mitet, të gjithë i shfrytëzojnë mitet dhe të shpikura arishtazi bile, për interesat e tyre. Kulturën e sotme e ka ndikuar dhe e ka shndërruar feja, e këtë nuk e mohon dot askush. Pra në këtë video do të sjell prova të pakundërshtueshme se e gjithë Europa në fillimet e saj është ndikuar totalisht nga kultura pellazgo-ilire. Dhe këtu do të flasim me fakte historike dhe asgjë më shumë. Në këtë video do të vërtetojmë bindshëm se pellazgët jo vetëm kanë ekzistuar, por se edhe e gjithë Europa është me orgjim pellazge. E i dedikohet kësaj kulture gjithë ekzistenca e saj. Druidët. Druidët ishin klasa priftërore në Europën kelte dhe ndoshta gjetk në Europën perëndimore gjatë epokës së hekurit. Këtë e pranojnë të gjithë pa kundërshtim. Zakonet e druidëve ishin pjesë e kulturës së të gjithë grupeve racore të quajtura kelte dhe galtaj.
Të përmendura nga grekët e lashtë dhe nga romakët. Me dy fjalë ishte e feja e asaj kohe. Drui di. Kjo fjalë vetëm në gjuhën shqipe jep kuptimin e vërtetë. Dia e drurit. Pika 2, që mbajtëm shënim, e që i referohet lisit si pemë e shenjtë. Dhe për çudi druidët kishin pemën e lisit ndër të tjera më të shenjtën. E gjitha kjo dije vjen nga Pellazgët, por askush nuk e thot. Straboni tek libri Gjeografia, druidët studiojnë shkencat e natyrës dhe filozofinë e moralit. Këta druidët konsiderohen si më të drejtët mes njerëzve dhe si rrjedhoj atyre u besohen zgjidhjet e problemeve që shqetësojnë individët apo të gjithë bashkësinë. Për romakët, druidët ishin shtresa intelektuale e cila ishte e nevojshme të zhdukej për të mundësuar konsolidimin e pushtetit të shtetit romak mbi territoret e pushtuara të populluara nga keltët. Brunaux, arkeologu francez, ka deklaruar: "Ilirët nuk mund të merrnin vendime politike dhe as të niseshin për luftë pa një festë fetare që drejtohej nga druidët. Kështu që druidët ishin në gjendje për të kontrolluar çdo gjë." Arsyeja pse nuk dihet shumë për druidët është sepse ata nuk linin asgjë të shkruar, edhe pse përdorej alfabeti pellazgjik në atë kohë. Këtë e pohon dhe Cezari tek De Bello Gallico. Mëtej Cezari shkruan se pika esenciale e doktrinës së tyre është që shpirti nuk vdes, ai kalon nga një trup në një trup tjetër. Prandaj ata nuk kishin frikë nga vdekja e ishin luftëtarët më të patrembur. Cezari, Plini e tjerë mendojnë se ritualet druide, kelte, janë rituale të huazuara nga fiset e jugut ilirik dhe me sistemin solar të llogaritjes që i dedikohet hënës. Për atë hënën do të flasim videon e ardhshme. Druidët janë një nga figurat më legjendare të antikitetit. Ata ishin priftërinj, mësues dhe mjek popullor që i shërbenin shoqërisë. Doktrina atyre është mistike dhe sekrete. Pra, për druidët morët një fije informacion, por kuptuat se edhe vetë fjala druid e sjell nga latinishtja shpjegohet fiks vetëm me gjuhën shqipe. Shkojmë tani tek Pellazgët e të bëjmë lidhjen që askujt nuk i pëlqen. Driopes, një popull Pellazg i cili banoi fillimisht në Thesali, nga Sperceus deri në Parnasus dhe më pas në Doris, e cila u quhet prej tyre Dryopis. Të dëbuar nga Doris nga dorianët, ata migruan në vende të tjera dhe u vendosën në Peloponez, Eube e Azinë e Vogël. Driopes, një nga fiset më të lashta pellazge, vendbanimi i tyre më i hershëm thuhet se ka qenë në malin Oeta, në luginat e tij ngjitur, në rrethin e quajtur pas tyre Driopis. Dorianët u vendosën atë pjesë të vendit të tyre që shtrihej midis Oeta dhe Parnasus, dhe që më pas u quajt Doris, por Driopis fillimisht shtrihej deri në veri, deri në lumin Sperceius. Emri Driopis u përdor dhe nga Straboni, i cili e quan atë një tetrapolis, si Doris. Herkuli në lidhje me Malianët thuhet se ka dëbuar Driopët nga vendi i tyre dhe u ka dhënë Dorianëve. Më pas Driopët e dëbuar u vendosën në Hermione, në Gadishullin Argolik, në Styrus dhe Karystus në Eubea dhe në ishullin Kythnus.
Këto janë 5 vendet kryesore të cilat i gjejmë driopët në kohët historike, pra të faktuara. Ky emër pra u mbajt nga të paktën dhe 5 personazhe në para greke, Pelazge, ku një nga personazhet më të njohur ishte vajza e mbretit Driops, Noeta, e cila u shndërrua në dru, pemë nga perëndia Apollo. Dhe gjuha shqipe sjell në mënyrë më korrekte e bindse fjalët e saj dry plus u ba, dru u ba, u shndërrua në dru, dryob, dryob. Fiks ashtu si të shkruhet dhe në mitologjinë e lashtë për këtë vajzë e cila u shndërrua në dry, në dru, pasi më katoi duke këputur një lule zambaku nga e cila filloi të rrithej gjak. Pra, njeri që nuk nxjerr asnjë fjalë nga goja, është dry, u bë dru, dry, dryop, dryob. Pika numër 1 që mbajtëm shënim. Feja druide ishte kulturë pelazgo-ilire. Keltët na figurojnë Pelazg e Ilir sepse mitet dhe historia flasin vetë. Këtë dëshmojnë vetë Cezari, Plini e tjerë. Thuhet se fillimet e kësaj feje, pra rrënjët e saj të para, janë përreth malit të Tomorit. Me 10 studiues të huaj kanë sjell prova se faltoret e tyre të para ishin pranë lisave gjigant përreth malit të Tomorit, dhe se nga aty u përhap ky lloj besimi, i cili duket se është shumë i lashtë. Shihni me kujdes simbolikat, simbolin në përgdhëndjet e vjetra. Ajo flet vetë nëpërmjet gjethjeve të lisit. E kur gjethja e lisit shfaqet, aty kemi të bëjmë me kulturë pelazgo-ilire, e këto lloj shkrimesh janë të kuptueshme nga vetë gjuha shqipe. Kur ajo flet, qindra libra bien nga bibliotekat e këtyre specialistave, që shkruajnë veç gënjeshtra. Kultura pelazgo-ilire është ajo që i dha europianëve, e jo vetëm, gjithë dijen e mbledhur të njerëzimit, të cilën e mblodhën në mijëvjeçarët e prehistorisë dhe epokës historike. Mirupafshim në një video tjetër me ju ndjekësit e Së Vërtetës.